Si rezultati kontrolleve që po kryen 24 orë në 7 ditë javës me qëllim parandalimi dhe goditjen e rasteve të ndërtimeve paleje, veçanërisht në zonat urbane dhe ato bregdetare, shërbimet e policisë Kavaj, të mbështetura nga informacionet e inteligjencës policore, evidentuan një rast të ndërtimit të palishëm në fshatin Qeret. Në vazhdim të procedimit për këtë rast, u arrestuan shtetasit me inicialet RK 59 vjeç banues në Maminas, SC 49 vjeç banues në Shijak dhe BC 41 vjeç banues në Durrës, pasi u kapën në flagrancë duke kryer punime e ndërtimi pa leje në organeve kompetente në banesën e një shtetasi në fshatin Qeret. Po kështu, ndaj shtetasit MM 64 vjeç banues në Tiranë, pronari i banesës që po kryeshin punimet e palishme. Fillojnë kontrollet për verifikimin për të konstatuar dhe goditur rastet e ndërtimeve palishme dhe krimet të tjera që lidhen me mjedisin.